Përshëndetje të nderuar teleshikues të TV7-s, jeni duke ndjekur programin Doktori në Familje. Unë jam Luljeta Dimushi dhe bashkë do të jemi përgjatë minutazhit në vazhdim. Ekzistojnë deformime të shumta të këmbëve, disa prej tyre janë vetëm estetike dhe disa të tjera funksionale dhe anatomike. Këto deformime mund të shkaktojnë një varg problemesh, por më i zakonshmi janë këmbët e sheshta ose këmbët dystaban, siç njihet në gjuhën popullore. Kjo është një anomali që vjen rrethqysh në fëmijëri dhe mendohet që një nga shkaktarët tjetë reduktimi i aktivitetit fizik. Për të na folur për këmbën e sheshtë, kam të ftuar në studio një specialist të kësaj fushë, zotin Arianit Iljazi, infermier i lartë, administrator i Shtepive Infermierore, titullar i Praktikes Infermierore pranë Albanian University. Zoti Arianit, mirë se vini në studio. Përshëndetje Luljeta, mirë se u gjeta. Zoti Arianit punon pranë Klinikes Ortho. Klinika ndodhet në rrugën Haxhi, Dalliu, Pallati G2 me numër kontakti 069 94 44 799. Mund na tregoni çfarë është këmba e sheshtë? Luljeta, unë përfitoj nga rasti, falenderoj stafin tuaj për ftesën së pare. Edhe në të vërtet do doja t'i uroj televizionit 7 një punë të mbarë, suksese, bekimet edhe drejtimet e Perëndis, ndërsa ju nisni transmetimet tuaja për gjithë popullsinë shqiptare. Këmba e sheshtë, ose siç njihet në gjuhën popullore dystabane, në gjuhën mjekësore ose latine do të quhet pes planus, edhe në gjuhën angleze është flat foot, është mungesa e pjeshme ose e plot e harkut intermedial ose longitudinal të këmbës. Kjo shoqërohet me një lloj rotacioni ose kthimi nga brenda të gjithë pjesës së shputës dhe në mënyrë të veçantë të kyçeve. Kështu që kjo është një patologji që nëse është një rast i ashpër, do të mund vihet re shumë shpejt dhe një karakteristikë shumë e rëndësishme është që edhe e dukshme do thoya njëkohësisht është konsumimi i këpucëve nga ana e brendshme. Dhe ecja, siç do të thonte populli, si pat ose si patok. Kjo është një lloj terminologjie popullore për ta bërë pak më të kuptueshme se si shfaqet kjo nga ana e jashtme. Sa e shpeshtë është kjo si patologji? Në të vërtetë, këtu në Shqipëri nuk kemi shumë statistika që do të jepnin me saktësi se sa e shpeshtë është kjo, por nga statistika që vijnë veçanërisht nga vendet zhvilluara, kjo patologji varion nga 1 në 4 persona ose 1 në 5 persona. Në varësi gjithmonë edhe të gradës se sa e rëndë ose në çfarë shkalle shfaqet kjo si patologji. Cilat janë gradat e këmbës së sheshtë? Po të shikoni, vetë ato gjëra që përshkruam, do të kemi tre gradë ose shkallë të ndryshme. Këtu tregohet një rotacione ai që shpjegova përpara, pjesa ku tregohet shigjeta afër kyçet është kocka navikulare, që është e rrotulluar nga ana e brendshme. Nga ana e brendshme. Po të vini re edhe kocka kryesore e këmbës tibia, po prap rrotullohet, në fakt edhe fibula rrotullohet nga brenda, edhe shpeshherë disa prekin edhe talusin këmbën pjesën e kockës poshtë, po të shihni edhe gishtat nga ana jashtme rrotullohen si nga jashtë. Tani për dalë tek pyetja që sa grad kemi edhe sa e rëndë është disa raste, në të majt në pjesën në të majt e ekranit do të shohim një këmbë normale nëse shohim nga poshtë, një shput normale. Ka një hark të rregullt. Hark që fillon nga pjesa e brendshme e themrës edhe përfundon tek baza e gishtit të madh. Ndërsa në rastin e dytë, në pamjen e dytë, kemi një këmbë të sheshtë, po e gradës lehtë. Kemi një hark, por që është minimal do thonim. Edhe nuk kemi rregullsi
po të shohim harku vjen shumë afër linjës që do të bashkonte bazën e gishtit të madh me pjesën e themrës. Në rastin e gradës dytë, që do të ta quajmë gradë moderuar, është një vizë që pothuajse është e drejtë, me një hark të vogël vetëm afër bazës gishtit të madh dhe pjesa tjetër vjen e drejtë. Kurse në rastet e rënda ose që ne preferojmë të quajmë të ashpra për mos shqetësu shumë prindit edhe për mos bërë atë që prindit të fillojnë të hynë në probleme psikotike, themi kjo gradë e tretë është e ashpër dhe në mënyrë absolute mungon çdo hark, madje po të shohim pesha bie del jashtë asaj që do të ishte norma e harkut intermedial ose longitudinal që ne themi. Cilat janë shenjat dhe simptomat e këmbës së sheshtë? Atëherë, dy shenjat kryesore janë personat edhe në mënyrë të veçantë fëmijët lodhen në një periudhë relativisht të shkurtër për distanca që janë të pazakonshme për fëmijët ose për moshat e tjera për të lodhur. Atëherë prindit mund ta vënë re këtë dhe simptoma e dytë që bëhet më problematike kur në përgjithësi pothuajse gjithë fëmijët fillojnë të shprehen, përveç se nëse janë moshë shumë të mitura, janë dhimbjet. Dhimbja është gjithashtu e variushme, sipas gradës, edhe sipas prekjes, do thonim specifike, sepse ka edhe prekje që këmba e sheshtë influencon në gjymtyrë të tjera, por në përgjithësi kur është e ashpër fëmijët do të njejnë dhimbje. Edhe gjithashtu këto dhimbjet mund përçohen, siç ju tregova përpara, jo vetëm tek kyçet, edhe tek pjesa e shputës ose fashës plantare, por transmetohen edhe tek pjesa e pulpës, prekin gjurin, shpeshherë fatkeqësisht prekin edhe artikulacionin koksofemoral, edhe disa herë edhe vetë kolonën vertebrale. Cilët janë shkaktarët e kësaj patologjie? Po, shkaktarët, çfarë do doja të theksoja që kjo patologji disa herë është e trashëgueshme, pra kemi genetike edhe kongenitale. Pavarësisht që deri rreth moshës 3 vjeç, 3 vjeç e gjysmë, pothuajse gjithë fëmijët duken sikur janë dystaban. Por veçanërisht kur kemi në rastin e familje dy prindit ose edhe gjyshi ose një pjesëtar tjetër familjes që janë dystaban, ka një shans të rritur që edhe fëmia do të jetë dystaban. Rastet të tjera të fituara janë kur kemi probleme me stabilizuesit e këmbës, që kemi stabilizues aktiv edhe pasiv. Përsa i përket stabilizuesve aktiv, këto janë ato që në mënyrë të veçantë dobësohen ose humbasin atë forcën e vet. Edhe më kryesori është muskuli tibial posterior, së bashku me tendinin përkatës, domethënë tendinin tibial posterior. Kurse përsa i përket stabilizuesve pasiv, që janë përgjithësi artikulacionet, këto luajnë një rol më pak të rëndësishëm. Për stafin mjekësor që na ndjek, doja të thoja që janë disa enzima proteoleutike që këto aktivizohen më shumë edhe bëjnë të mundur shpërbërjen e komponentëve të këtyre stabilizuesve edhe siç tham në mënyrë të veçantë muskulit tibial posterior. Kush janë patologjitë bashkëshoqëruese të këmbës së sheshtë? Patologjitë bashkëshoqëruese është e rëndësishme të themi që sipas atyre që theksuam edhe më para, që gjithmonë edhe dhimbja shfaqet po prap në regione të afërta, do të thonim që problemet e shputave, jo vetëm të këmbës së sheshtë, por në mënyrë të veçantë këmbës së sheshtë, fillojnë edhe reflektohen disa herë në shtyllën kurrizore. Veçanërisht duke treguar probleme me skoliozën, domethënë deformimin në formë S-je të shtyllës kurrizore, që mund të jetë në një nivel ose në 2 nivele, mund të jetë kompensatore ose jo. Këto probleme të deformimit të shtyllës kurrizore fillojnë qysh në fëmijëri, apo mund të jetë një problematik që shfaqet më vonë? Në përgjithësi më problematike është
ky deformimi që ndodh në moshën e adoleshencës dhe quhet skolioza idiopatike e adoleshentit. Megjithëse nuk është temë diskutimit ton në momentin. Po, për çastin do doja të bëj një sqarim të shkurtër që pse tham që deformimet skoliotike disa herë shkaktohen ose të paktën bashkëshoqërohen me deformimet e këmbës sheshtë, sepse trupi përpiqet të kompensojë, të mbajë drejt dhe disa herë shtylla kurrizore do të përpiqet ta mbajë trupin në balancë. Duke devijuar. Po, por nuk është vetëm ky devijimi ose patologjia bashkëshoqëruese, por gjithashtu nga studimet e fundit është vënë re që dhe problemet me harqet e dhëmbëve shoqërohen në një nivel shumë të lartë, një përqindje shumë të lartë me problemet e shputave të këmbës dhe deformimeve skoliotike. Konkretisht për sa i përket harqeve të dhëmbëve, çfarë deformime shkaktojnë? Në të vërtetë, problemi më i madh është deformimi i cili do të ketë nevojë për brace, i themi ne, ose në gjuhën popullore i themi tela. Nuk është vërtetuar akoma nëse këmba e sheshtë e shkakton skoliozën, përveç se asaj që është kompensatore, themi, por ose deformimet e harqeve të dhëmbëve, por nga statistikat shumëta të mbledhura kohët e fundit edhe studimet shumëta që janë bërë, janë vënë re bashkëshoqëruese të njëra tjetrës. Sakt. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe kthehemi sërish në studio. Gjithçka është gati, po shkoj të marr pjesën tjetër të familjes. Më ndiqni. Familja 7 do të jetë programi i miri që vjen në ekranin e TV7 në familjet tuaja. Intervista, të ftuar të ndryshëm, tema sociale dhe inkurajim për sfidat e jetës. Çdo të shtunë për një fundjavë ndryshe, ne ju ftojmë në familjen tonë të madhe. Kjo është Familja 7. Përshëndetje, është ndezur kjo gjëja? Hey, fëmijë, a ju pëlqejnë lojrat? A ju pëlqen të krijoni personazhe? Po të zbuloni qyra të reja, ju pëlqen? Po apo jo? Atëherë faqja e re superlibri.tv do t'ju zbavis pa mas. Superlibri.tv, një mënyrë e re dhe argëtuese për të mësuar rreth Biblës. Kthehemi sërish në studio. Të ftuar kam zotin Arianit Iljazi dhe jemi duke folur për këmbën e sheshtë. Treguam ç'është këmba e sheshtë, folëm për shkaktarët dhe simptomat e këmbës së sheshtë, si dhe patologjitë bashkëshoqëruese. Vazhdojmë bisedën. Cilat persona janë më të prirur për të patur këmbë të sheshtë? Do të thoja, siç e theksuam edhe më përpara, personat që kanë trashëgimi janë ata që janë më të prirur për të pasur këmbë të sheshtë. Megjithatë, ka disa gjendje që e favorizojnë një farë mënyrë këmbën e sheshtë. Dhe në këto të dyja doja të nënvizoj në të veçantë diabetin edhe mbi peshën. Gjithashtu është shumë e rëndësishme edhe prek shumë, do të thonim, gratë gjatë shtatzanisë, duke ditë që ka një zhvillim hormonal edhe në shumë aspekte shumë të vrullshëm, gratë fatkeqësisht edhe për shkak të peshës së shtuar humbin pak atë harkun e tyre normal dhe fillojnë edhe dhimbjet e këmbës në mënyrë pasuese si rrjedhoj e kësaj. Por personat që e ndjejnë më shumë qofshin këta të prekur thjesht nga një këmbë e sheshtë e moderuar ose këmbë e sheshtë e gradës së ashpër, janë ata persona që qëndrojnë në mënyrë të vazhdueshme në këmbë në të njëjtin vend, me profesione të tilla si kuzhinier,
berber, infermier, edhe gjitha këtyre të kësaj rangu. Ju na thatë që mund të kapi gratë shtazan gjatë shtazanisë. Dhe është e rikthyeshme, ato bëhen përsëri mirë kur humbin këtë peshë? Pjesa më e madhe e tyre është e rekuperueshme, por në përgjithësi nuk ndon një rikuperim 100% i këtyre. Si bëhet diagnostikimi? Ka mënyra të ndryshme për të bërë diagnostikimin, nga thjesht një vështrim vetë madje i prindërve ose lyrja e këmbës pak me ujë, pastaj në këmbë edhe duke parë si shkon vetë shenja e këmbës në një sipërfaqe të thatë. Kemi, për shembull, në këtë rast është një skaner digital që kemi në pranë qendrës sonë, por ka dhe raste tjera kur kemi thjesht një podoskop që shikon këmbën nga poshtë, reliefin. Avantazhi i skanerit digital që në këtë rast është me sensor dhe jo me rreze, qoftë rentgen ose infrakuqe ose lazer. Është i padëmshëm. Është i padëmshëm. Edhe këtu do të nxisja prindit, po edhe dhënësit e kujdesit përpiqen mos t'i japin shumë urdhra ose rekomandime për të bërë grafi të këmbës, vetëm rastet, edhe jam i sigurt që nuk ka një tendencë në Shqipëri, por ja vlen për ta nënvizu edhe për të bërë një kërkesë në mënyrë të veçantë që të jemi të rezervuar me këto rreze të rentgen. Këtu vjen shumë në ndihmë skaneri digital ose edhe podoskopi që është më pak i sofistikuar. Si i bëni trajtimet e këmbës së sheshtë? Trajtimet në varësi të gradës mund të fillojnë thjesht që në hapat e para me këpucë që quhen first steps ose hapat e para. Kanë një mbushje artificiale të harkut intermedial aty me një lloj si ngritje ose gung, po ta themi, për të formuar arkun. Po, që formojnë artificialisht. Pastaj në këtë rast, siç e pam në pamje, kemi një këpucë të specializuar për këmbën e sheshtë, që ka disa komponent që me pamje tjera mund t'i bëjmë pak më të qarta. Në pjesën e poshtme kanë një kthes të vogël që quhet themra Thomas, siç mund ta vini re. Kanë sisteme suspensioni, sisteme që parandalojnë goditjen tek pikat e goditjes që nuk duhen marrë me shumë peshë, edhe stabilizuese të gishtit e tjera. Kurse në pjesën e sipërme është e rëndësishme, siç e pam në pamjen që kaloi, që qafa e kucës të jetë e lartë, mundësisht me qafë mbi 3 çerekse, do të thonim, edhe shumë e rëndësishme është që të jetë e fortë. Këto janë për të ndaluar rotacionin e tij. Për të shumë mirë. Ndërkohë Luljeta po hyn edhe pak në specialitetin ton me shumë aftësi. Është shumë interesante, ndoshta kanë dhe në familje dikë. Ka mundësi. Atëherë, siç thatë ju Luljeta, vërtet kjo pjesa e themrës që është e fortë, pjesa e qafës të themrës dhe e lartë ndihmon kyçin për të qenë i stabilizuar, shpërndarjen e peshës. Megjithatë, unë do të thoja këto janë raste kur janë pak a shumë të lehta. Për rastet e moderuara, preferohen shtrohet ortopedike, që në qendrën tonë prodhohen me një lloj teknologjie që quhet CAD/CAM ose Computer Aided Design edhe Computer Aided Manufacturing, domethënë prodhimi i ndihmuar nga kompjuteri, që janë individuale për secilin. Në individuale e marrin këmbën me një relief siç e pat ju nëpërmjet skanimit. Jo vetëm e marrin me një relief të caktuar, siç është këmba me saksi milimetrike, por edhe prodhimi pastaj nëpërmjet edhe modifikime të vogla bëhet në mënyrë digjitale automatike nga një pajisje. Kjo është një shtroje, siç e shihni, harku intermedial ose longitudinal është i ngritur i kësaj shtroje, duke siguruar suportin që mungon tek vetë këmba e sheshtë. Këto kanë dhe të mirë sepse ne mund t'i vendosim në disa këpucë. Pothuajse në çdo këpucë. Avantazhi i shtrojes në fakt është që mund vendoset pothuajse në çdo lloj këpuce, mjafton që këpuca të jetë relativisht e thellë. Për të kalu pak tek pjesët e tjera të trajtimit, do të thoya në raste që fillon ashpërsohet gjendja, do më thënë që janë jo thjesht të moderuar, por raste të ashpra, fillon bëhen trajtim me këpucë të specializuara, të gradës fundit. Në fakt gradës së tretë do të thonim, po që janë shumë të ashpra,
bëhet trajtimi bashkë me këpucë specializuar për këmbën e sheshtë dhe shtroje mundësisht personalizuar. Pastaj kur janë raste gjithmonë edhe më të rënda, përdoren disa orteza që janë pjesë plastike dhe në përgjithësi janë që quhen SMO dhe çfarë bëjnë këto, atë që thatë ju përpara, stabilizojnë kyçin por në mënyrë më rigjide, gjithmonë janë me veshje të butë nga brenda, në mënyrë që mos edhe të ta dëmtojnë pacientin dhe të sigurojnë një drejtim të këmbës sa më të madh. Pastaj fatkeqësisht disa raste do t'i duhet t'i nështrohen edhe operacionet, që në fakt nuk do të doja të hym në hollësi këtu, sepse ka disa mënyra për të operu për të trajtuar në mënyrë kirurgjikale. Po, ndërhyrjes, po. Cilat janë komplikacionet që jep këmba e sheshtë? Komplikacionet, do të thoja, duke filluar nga më të thjeshtat, janë ato që një farë mënyrë i përmendëm. Do kemi inflamacion të kyçeve, të fashës plantare, kemi inflamacion të pjesës të tendinit tibial posterior, gjithashtu edhe tendinit akilit, do të thoja. Ka probleme në mënyrë të veçantë që mund ta rëndojë artritin disa herë, po problemi më i madh, komplikacioni më i rëndë është deformimi i pariparueshëm i këtyre kockave të kyçeve të këmbës. Kockës gjithashtu navikulare, që fatkeqësisht këto janë raste që mund trajtohen me kirurgji, edhe mosha më e mirë për trajtimin kirurgjikal të tyre është mosha 11-12 vjeç. Disa këshilla që do të jepni prindërve të cilët kanë fëmijë me probleme të këmbës së sheshtë. Po. Në mënyrë të veçantë do të bëja thirrje prindërve që kanë raste qoftë vetë, qoftë prindit e tyre ose të afërm të ngushtë që kanë këtë problem të diagnostikojnë sa më shpejt fëmijët, qoftë me atë metodën që tham që mund ta bëjnë vetë prindit, qoftë tek një klinikë e specializuar për ortopedi. Këshilla tjetër është që prindit të bëjnë edhe disa ushtrime. Në fakt, kjo hyn pak te pjesa e trajtimit, po do doja në mënyrë të veçantë të drejtoresha prindërve. Disa ushtrime që bëhen në llojin e nxemjes, siç bëjnë atletët ose futbollistët ose në përgjithësi gjithë sportet në majë të gishtave. Rreth 40 sekonda maksimumi. Të ecin në majë të gishtave. Të ecin ose të vrapojnë në vend në majë të gishtave, gjithmonë në një terren të butë, relativisht të butë, dheu është shumë i mirë. Gjithashtu ndetja pranë një muri në majë të gishtrimit gjithmonë për një periudhë të shkurtër, por që të përsëriten disa herë brenda ditës. Dhe siç ka pas bërë një pjesë e popullit dhe besoj vazhdon, ata kanë ndjekur mbanin këmbët për një shishe, po që ne nuk rekomandojmë shishe, rekomandojmë një objekt jo të thyeshëm që mos jetë rrezikshëm për fëmijët ose adultin. Shishe plastike. Shishe plastike mbushur me ujë ose shpesh herë ne i rekomandojmë ose i nxisim përdorni oklaj nga këto me doreza anash që kanë pjesën e mesit e kanë të butë. Relativisht butë, por e kanë të trash mjaftueshëm. Dhe kjo ishte për sa i përket ushtrimeve, që këto janë vetëm një pjesë ushtrimeve, por që mund të bëjë kushdo. Edhe dieta është shumë e rëndësishme. Marrja e qumshit edhe nën produkteve të qumshit, në mënyrë që të mbajnë kockat me sa më shumë kalcium, edhe për të ndihmuar gjithë stabilizimi, sepse e dim që ndër elementet kryesorë të stabilizimit të këmbës është edhe kocka. Po disa këshilla që duhet i jepni të mësuesve të fizikulturës ose mjekëve dhe dentistëve të shkollave. Po, se ata do sensibilizojnë në një farë mënyre. Absolute. Ata janë pjesë shumë e ngushtë e parandalimit dhe e trajtimit në raste kur ndërkohë është shfaqur këmba e sheshtë. Dhe unë do ta lidha këtë ngushësish me ato që tham që janë patologjitë bashkëshoqëruese. Për shembull, nëse një stomatolog i shkollës do të vërë re që fëmia ka probleme me arqet e dhëmbëve, atëherë mundësisht automatikisht mendoj që mund të ketë probleme edhe me shtyllën kurrizore. Mund të japi një rekomandim për ortopedi. Po, për një vizitë tek ortopedi për kontroll të shputave edhe të shtyllës kurrizore. Dhe e njëjta gjë, edhe mësuesit e fizikulturës mund të shohin nëse një fëmijë nuk ecën mirë ose i duket se ka
pak devijim të shtyllës mase. Edhe sigurisht mësuesit gjithashtu i shohin se si rrinë fëmijët në bankë, që fatkeqësisht një pjesë e fëmijëve nuk rrinë mirë nëpër banka, pa hyrë në detaje tjera se si duhet të jenë bankat, se si duhet të jenë karriget kur ulen nxënësit edhe studentët. Mendoj se dhe pediatri duhet luajë një rol shumë të rëndësishëm kur kontrollon fëmijët, sepse fëmijët kur janë të vegjël nuk e kanë të shprehur këtë arkun e këmbës mirë, duket ajo këmba ashtu si pa formë. Dhe pastaj me kalimin e kohës kjo rregullohet disi, po pediatri është ai që duhet të ndikoj shumë tek prindi. Në absolute, çdo dhënës kujdesi përfshir pediatrët kanë kontributin edhe kemi kontributin ton. Madje unë do të thoya edhe më gjerë, ne që jemi të informuar tani për këtë problem, atëherë mund të informojmë qoftë afërm, fqinj ose këdo. Domethënë, për të kthyer tek ajo që tham deri rreth moshës 3 ose 3 vjeç e gjys, pothuajse gjithë fëmijët duket sikur janë 40 ban. Mbas kësaj moshe, nëse shohim pak a shumë që kemi një vonesë të formimit të harkut, atëherë është koha. Do të shqetësohemi. Po. Zoti Arianit, faleminderit për kohën, informacionin dhe këshillat që ndat sot me ne. Jeni mirëpritur në studion tonë. Faleminderit juve. Të nderuar teleshikues, për të gjithë ju që jeni të interesuar, zotin Arianit e gjeni pranë klinikës Ortho. Klinika ndodhet në rrugën Haxhi Hysen Dalliu, Pallati G2, me numër kontakti 069 94 44 799. Bashkë do të takojmë sërish në programin e radhës. Mirupafshim.